Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen. Ky është një takim me kryesisht me strukturat vendore dhe rajonale, institucionet e prefektëve, prefektët që janë përfaqësues në nivel vendor të qeverisë qendrore, kryetarët e bashkive, përfaqësues të departamenteve të emergjencave civile në të gjithë vendin. Falenderoj veçanërisht kryetarët e bashkive që kanë vlerësuar edhe kanë ardhur personalisht në këtë takim. Edhe shpresoj që kryetarët që nuk janë këtu ose të jenë në krye të detyrës edhe nuk kanë mundësi që të gjejnë kohë të marrin pjesë në këtë takim ose mbase i dim të gjitha mirë detyrat që ju ngarkon ligji edhe interesat e vendit në raport me këtë ekspozim ndaj emergjencës më kritike të stinës që janë zjarret. Por e vërteta është, për të mos qenë kaq eufemik, ka dhe bashki që nuk e kanë parsore punën e emergjencave civile. E quajnë si një punë të dorës së dytë, kanë emëruar një person, që ndonjëherë nuk i dinë edhe emrin, edhe mendojnë që kështu bëhet. Sepse, në fund fundit, nëse ndodh një emergjencë, ka një big brother që mendon, dikush aty lartë, kur zjarri për shembull shkon në qiell, kanë një numër telefoni, bien telefonit të qendrës, kërkojnë helikopterin. Tani, ne nuk jemi një vend pa kapacitete operacionale, unë po i lexoj disa nga kapacitetet operacionale që janë në dispozicion të përballimit të emergjencave, kemi 1600 punonjës zjarfiks në gjithë vendin, 182 mjete zjarfikse, 80 autobot ujë, kemi personelin dhe mjetet veç këtyre pra të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë që si që dini në çdo emergjencë po thuaj se janë në balin e përplasjes, e përbaljes, kemi gjithë strukturën e policisë shtetit, strukturat përkatëse që është në dispozicion edhe me cilë punojmë shumë mirë, jemi në kontakt të vazhdushëm edhe kombinohemi shumë shpet, kemi urgjencën mjekësore, kemi rjet vullnetarësh, kemi një legislacion që lehtëson ngritjen e rritet i vullnetarëve, madje kemi edhe disa projekte shumë interesante për të ardhmen, për ta strukturuar më mirë dhe konsoliduar në të gjithë vendin rjetin e vullnetarëve. Natyrisht forca ajrore vjen në dispozicion sa herë që nevojitet mjetet e veta ajrore, të cilat edhe sot që flasim, helikopteri Cougar është në punë prej disa ditësh në dy vatrat më të nxehta për momentin që janë zjarri në pyllin pranë fshatit Peshtan dhe zjarri në fushën e mbetjeve urbane në Vlorë. Kemi nga viti kaluar edhe në vazhdim edhe një suport shumë të madh nga fakti që jemi antar me drejtat plota i mekanizmit evropian të mbrojtjes civile. Çka do të thotë që kur të gjitha nivelet e kemi ndjekur për disa çaste këtë prononcim të drejtë për drejtë, ministri të mbrojtjes Niko Peleshi dhe më herët ka qenë gjithashtu edhe drejtori i Agjencisë për Mbrojtjen Civile, Haki Çako, sa i takon planit të masave, kanë theksuar se kanë në dispozicion 1600 punonjës zjarfikës, sa i takon situatave të zjarreve që pritet të përballojë Shqipëria për shkak edhe të temperaturave të lartë.